Pas ditën e sotme do të nisë aktiviteti ciklistik Kupa e Shqipërisë Korç 2022 me pjesëmarrjen e dy kategorive të moshave. Aktiviteti sportiv zhvillohet nga Federata Shqiptare e Ciklizmit në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, Komitetin Olimpik Shqiptar dhe Bashkinë e Korçës. Për mbarvajtjen e këtij aktiviteti, strukturat e policisë do të marrin masa me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, sigurimin e qarkullimit të lirë dhe parezisje për garuesit, si dhe parandalimin e ngjarjeve rrugore. Ky është një aktivitet që do të zhvillohet për dy ditë me radhë dhe nga ana e policisë do të kryen bllokime të disa akseve rrugore për të siguruar kështu edhe kryerjen e aktivitetit. Burimet zyrtare të policisë së Korçës bëjnë të ditur se në etapën e parë që nis pas ditën e sejntes në orën 16:00 do të bllokohen akset që prej fshatit Piskupat, Pogradec, Unaze Madhe, Pogradec, Bilisht, Korç, ndërsa etapa e dytë starton ditën e premte, më datë 15/7/2022 ora 10, me itinerar qyteti Korçës, Maliq, Drithas, Plas, Korç. Kusërisht, i gjithë ky aks do të jetë i bllokuar gjatë kohës së kryerjes së aktivitetit. Policia e Korçës kërkon mirëkuptimin e përdoruesve të rrugës për ndalimin e qarkullimit të mjeteve në akset rrugore të lartë përmendura, nga momenti i fillimit të këtij aktiviteti sipas orarit të paracaktuar dhe deri në përfundim të tij.